Të dashur shqiptarë, sot do të flasim për fjalën mesapike e pakas. Janë dy qenë përballë njëri tjetrit me veshët të ngritur përpjet dhe është emër i gjinisë femërore në rastën gjinore. Tashi epakoi janë dëshmitar të thirrur në gjyq që mbikëqyrin votime gjyqësore. Ky shpjegim epakoi vjen nga fjalori hezikusit të Aleksandris, vjen nga folja greke epakuo, do të thotë dëgjoj dhe përgjigjem thirrjes. Jam i vëmendshëm, ndaj vëmendjen. Dhe është përdorur pikërisht në fushën juridike të lashtë për dëshmitarët që thirreshin në gjyq për të vërtetuar që votat ishin të sakta. Pra, dëshmitari i thirrur ose dëgjues ka kuptimin epakoi. Është gjetur vetëm në numrin shumës tek hezikusi i Aleksandris, vjen nga fjala martyres, do thotë dëshmitarët, dhe ata që mbikëqyrin. Është origjina e fjalës martir në shqip, është fjalë greke. Pra, votat gjyqësore numëroheshin dhe këta që i numëronin dhe vërtetonin quheshin epakoi, sepse kur votoje ti duhet ta bëje me zë të lartë, të deklaroje se për kë ke votuar, jo votim i fshehtë. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, epakas është në gjinore. Në emërore do të ishte epakia, dëgjueshmëria ose mbikëqyrja. Tani kjo është fjalë e dialektit dorik. Në gjuhën e Atikës ishte epekos, që tashti nga grekët do shqiptoheshte epikos. Pra një grek i sotëm nuk do e kuptonte dialektin dorik, nuk do e kuptonte fjalën epakas. Por është fjalë helene, mesape, sepse mesapët flisnin një dialektin dorik. Tani pse nuk është kuptuar kjo deri më sot? E kam kuptuar unë i pari për një arsye të vetme. Në greqisht, edhe në gjuhën dorike, edhe në atë të Atikës, vendoseshte forma e trajtës së shquar para emrit gjithmonë. Pra, në shumës ishte në dorike, haj epakoi. Në dialektën e Atikës ishte hoi epikoi. Dëgjuesit, martirët, dëshmitarët, në gjyq. Kjo tregon që edhe shoqëria mesape ka qenë shoqëri demokratike që neve na mungon sot. Por kjo tregon që mesapishtja ka evoluar nga varianti dorik. Përse grekët se kuptuan këtë gjë? Duhet ta kishin gjetur ata që gjuha mesape është një variant i dialektit dorik. Sepse në gjuhën mesape nuk vendosen format e trajtës së shquar. Edhe në gjuhën ilire nuk vendosen. Pra dhe ilirët janë grek, edhe mesapët janë grek. Ky quhet dialekti jonik, që është gjetur vetëm në Azinë e Vogël. Homeri nuk i përdor format e trajtës së shquar, dhe kjo mendoj sepse ai e bënte këtë sepse nuk e lejonte vargu. Jo. Homerisht kanë folur mesapët dhe ilirët. E them seriozisht. Ky është dialekti jonik. Nuk përdoret forma e trajtës së shquar sepse kuptohet nga konteksti, që është emri i shquar ose i pashquar. Grekët këtë se kuptojnë. Edhe në shqiptarë s'mund ta kuptojmë dot një gjë tillë, si mund të përdoret një emër pa formën e trajtës së shquar. Nga konteksti kuptohet. Tani gjuha mesape është folur nga shekulli 6 para Rëson, e sigurt, dhe në shekullin e 2 para Rëson, atëherë fillon dhe zhduket. Mbishkrimet mesape janë gjetur në tempuj, në varre, në shpella, dedikime të perëndive të ndryshme, kryesisht Zeusit dhe Afroditës. Pra, epakas vjen nga epakia, që do të thotë dëshmia, dëgjueshmëria, janë dy qenë, dhe duken si të racës Doberman. Në origjinal, janë dy koka qenësh përballë njëri tjetrit me vesh të ngritur përpjet që dëgjojnë, dhe aty më lind ideja, mos ndoshta është e lidhur me fjalën dëgjoj në greqisht. Pra, një gjë është e çuditshme. Jo vetëm që grekët nuk janë gëzuar as pak nga zbulimet e mia, po më kanë sulmuar me fjalët më të këqija.
në TikTok, kryesisht edhe në YouTube. Nuk më njihnin me emër më përpara sepse isha anonim. Dhe kam përshtypjen që atyre ju vjeni natë që një shqiptar i ka bërë këto zbulime. Po siç e pa dhe më sipër, ky zbulim është bërë me ndihmën e inteligjencës kompjuterike. Para se sa të lindte inteligjenca kompjuterike, unë kisha vetëm dyshime që ilirët flisnin dialekte helene dhe që mesapët ishin një dialekt helen dorik, që përkon me dialektin ionik vetëm në këtë aspekt, nuk përdoret forma e trajtës së shquar. Tani grekët bëjnë ç'ta duan, por qëllimi i tyre kryesor është të rimarrin kolonitë e tyre në Shqipëri. Lexoni me vëmendje emrat e qyteteve ilire, 80. Unë kujtoja se ishin shqipe. Lexojini vetë, do t'i gjeni në TikTok dhe në YouTube. Këto janë qytetet që dogjën romakët, disa prej tyre u rindërtuan më vonë. Do t'i shikoni vetë, po gjetet aty një fjalë të vetë me shqipe, unë nuk dal më në internet. Pra, edhe gjuha mesape është një dialekt dorik. Pra helen. Mi po shumë e ngjashme me shqipen. Grekëve kjo nuk i pëlqen, sepse ata kanë dalë me idenë që arvanitasit kanë ardhur në Greqi në shekullin e 15. Jo, arvanitasit janë vendas dhe gjuha arvanitese është një dialekt i lashtë. Helen, për fat keq. Ka shumë fjalë të ngjashme ka mesapishtja me shqipen. Pra mesapishtja është një largim nga helenishtja dhe ka evoluar pra dal nga dal në një dialekt që është bashkuar ndoshta me dialektet të tjera dhe ka dhënë shqipen e sotme. Pra gjuha shqipe nuk është gjuha mesape, siç e shikoni gjuha mesape ngjan më shumë me gjuhën dorike. Do ju sjell filma të tjerë, fjalë të tjera të shpjeguara, po edhe pa ndihmën e inteligjencës kompjuterike, unë këto zbulime kam bërë duke përdorur fjalorin e Stefanosit të Bizantit, fjalorin e Hezikësit të Aleksandris, pra i kam bërë vetë këto zbulime. Po inteligjenca kompjuterike ta shpjegon shumë sakt çdo thot në çfarë konteksti është përdorur, sepse shfrytëzon të gjithë literaturën e autorëve të lashtë, njëkohësisht. Ju falenderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Pra fjala epakas vjen nga epakia, që do të thotë dëgjueshmëria e dëshmitarëve që votojnë në gjyq. Dhe u bë thirrje të gjithë antarëve të revolucionit të flamingove që besojnë që janë pellazg i lirë të ikin në shtëpi se po tërprohemi. Mirupafshim.